ku kanë bërë procesin? Asgjë, janë tri marrëveshje ndërkombëtare, por që nuk po implementohen nga Serbia për njërën e diploma. Si rezultat, kemi shumë gjenerata të cilët i kanë përfunduar studimet, më kanë pas mundësi që të inkuadrohen për institucione këto, dhe si rrëdoj janë dashtë të lërgohen për këti vendin. Numëri më i madhi trinë e Luginës Preshevës studiojnë në Kosovë, për shkak të pozitës geografike, për shkak të kostët më të lirë të shkollimit, edhe ata janë detyru që të lërgohen për këti vendin. E, po e tregoj janë një shembu. Një ingjiniar i cili ka përfunduar studimet në Kosovë, ka qenë i konsum diku për 5-6 vite ose 7 vite në komunën e Bjanocit, për shkak që nuk i është njohur kualifikimi, është paguar me shkollë të mesme, nuk ka mundë me mbijetu me pagën që e ka marrë, është detyruar me shku në Gjermani, atje ka pagë mbi 3000 euro për shkak që ja ka njohë Gjermania kualifikimin, ndërkohë Serbia nuk e njohë kualifikimin e Universitetit Prishtinës. A ka mundësi të punësohen të rinjt? A ka diskriminim në institucionet që janë në Luginë të Preshevës, në qasin e punësimet të rinjtë? Ekziston një marrëveshje e vitit 2013, ku Serbia vetë ka pranuar që do të fillojë integrimi shqiptar në institucionet shtetërore. Asë në një pikë e asaj marrëveshje nuk është realizuar. Sot, 10 vite pas. Kam përshtypjen, dhe jam i bindur, që Serbia do të provojë që ta implementojë këtë marrëveshje në momentin kur ne nuk do të kemi kuadrat që të punësojnë. Për shkak të emigrimit. Për momentin kemi kuadrën, nuk është e gatshme që të punësoj. Kemi në shtëpinë e shëndetit në Preshevë, që na vijnë kuadrat prej qyteteve tjera të Serbisë, në ndërkohë që kemi kuadrat të qytetit, të cilët janë të interesuar që të punësojnë në atë institucion. Ne zot më shpjegu për shikuesit sepse tek ne është sistemi pak më ndryshë që shtëpitë e shëndetit apo shkollat këto kryesisht janë komunë, përgjithësi e komunave. Nuk është në centralizim për shkak që Ministria e Shëndetësisë e emëron drejtorin e atij institucioni. Preshevën këtë rast, e cila është binë 95% me shqiptar, drejtori i shtëpisë së shëndetit në Preshevë është serb. Konkursin e fundit të shpallën nga ky institucion janë pranuar 8 serb, 9 shqiptar. Serbët e pranuar, shumica prej tyre vijnë nga qytetet e ndryshme të Serbisë. I marrin vendet e punës dhe kthehen përsëri në qytetet e tyre edhe ushtrojnë funksionin punën e tyre në qytetet e tyre. Zot për fund, po do më të ndal tek çështja e ndërkombëtare. Keni zhvilluar takime të shpeshta me ndërkombëtarët, me OSB, përfaqësues të institucioneve tjera ndërkombëtare. A e din këto? Çka thon? Ata janë të njoftuar me çdo ngjarje që ndodh në Luginë Preshevës. Fatkeqësisht nuk i kemi reagimin e duhur. Jo e shumë në një shtetë, Serbia është i bëbalë gjithë presionit në kretë botës për mos sankcionin dhe i Rusisë. Pra, kjo shtetë në qëllimin e vetë për spastrimin etnik është jashtë zakonisht i vendosur dhe fatkeqësisht edhe reagimin ndërkombëtar nuk i kemi ndoshta në nivelin që është dashur të kemi. Kemi edhe raportin ndërkombëtar që flitet se këtu po ndodhë shkelje drejtave të njerëzit. Kemi edhe fakte që të regojnë që është ndodhë racizëm. Ndërkohë, reagimi i bashkisë ndërkombëtare është i zbet. Po thoni që ka jo diskriminim, po racizëm dhe shqiptarë. Absolutisht racizëm ka. Cila është kërkesa e rallës që do t'ja bëni Kosovës, çka jeni të punu tashtë aktualisht? Për renovimin e disa shkollave shqipe në Luginë Preshevës. Kjo është shumë e rëndësishme dhe është shumë e nevojshme. Zot, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit. Sigurisht që kjo shumë 250.000 euro do të jetë e mirëpritur nga ju. Patjetër, dhe edhe një herë faleminderit Kosovë. Faleminderit shumë. Ata shikues të nderuar, kaq kishim në këtë intervistë të realizuar së bashku me kryetarin e Këshillit Nacional Shqiptar në Zemër të Vijë, me Beçi. Dukshëm po shihet, kalo biznesi në TEB dhe përfito të gjitha këtu shërbime me 0 euro për 6 muaj. TEB, bank për një botë në levizje. Ky është rasti pritja. Këtë zëtëriu nuk e merë gjumi kur pa e njatë muzikën që të lenë me prit dhe i resa ta shumë bateria. Ju lutem